Kur kanë kaluar më shumë se një muaj nga ndërprerja e shërbimeve në urgjencë për shkak të zjarrit të rënë aty, që sotëm mbetet edhe pa drejtues. Albana Fico më sot e ka dhënë ndërheqjen si drejtoreshe përgjithshme, ndërsa ende nuk ka të dhëna për shkaqet e këtij veprimi. Fico e mban këtë post prej dhjetorit të vitit 2021, kur zëvendësoi Enkel Edjotin. Aktualisht shërbimet që duhet të kryeshin në urgjencën e QSU-s janë transferuar në Spitalin e Traumës, por edhe tek Shefqet Ndroqi. Dërsa prokuroria ka sekuestruar dokumentin për tenderin e restaurimit të ndërtesës e të pajisjes duke nisur kështu edhe hetimet, po ashtu së fundmi edhe opozita ka shtuar akuzat për tenderat në këtë institucion. Gjithsesi nuk ka të dhëna nëse largimi i Ficës lidhet me këtë situatë, apo do të emërohet në një tjetër detyrë. Më herët ajo ka mbajtur dhe detyrën e kreut të Institutit të Shëndetit Publik, ndërsa pritet që Ministria e Shëndetësisë të bëjë të ditur dhe kreun e ritë të QSU-s.